Gjendja para se topeve ishte shumë e vështirë. Ishte, domethënë, ishte shumë birrë e madhe. Tha ai që edhe zemra është zmadhuar. Tash që operoj, tha ai, do jetë më mirë. Tha. Kishte vështirësi frymarrje. Se ishte me birrë në zemër që kur kishte lindur se mua më thanë që është atdhane, që ky ka një defekt kardiak. Po, dhe kur lindi pastaj po mëkon në zemrës. Edhe më thamo që ka dy birra, dhe vërtet dy kishte. Njëra ju mbyll vetë, dhe tjetra dhe më thëmë ishë për operacion. Doli në salë operacionit, më thamo doktori tha doli shumë mirë, tha me sukses tha operacioni, ishte shumë i vështirë, tha, që doli me sukses, tha, se ishte shumë vrimë e madhe, tha. Pas operacionit, pas ta ndonja 20 ditë, se kishte dhe infekcion shumë në barkë, dhe mjekuon atje shumë mirë, më thëmë undrua kura 3 herë antibiotikut. Kush ju ndihmoi për këtë finalizimin e operacionit edhe të gjithë kurimin? Deputeti. Vullnet Sinaj. Po. Ai. Keni një mesazh për të? Unë e falenderoj shumë nga zemra. Të ketë gjithë të dashur të ketë mirë dhe Zoti ja bëf diell kudo që të jetë, se ai më shpëtoi jetën e djalit. Se unë nuk kisha. Më është përgjigjur që në fillim deri në fund